Një krim i rëndë kishtë ndodhur në këtë shtëpi në korek të këti vite. Në fshatin Berivojc, Vojc, Nuhim Mavroçani kishtë privuar nga jeta gruan e ti tashmë të ndjerën me inicialet së pikmë. Nuhim Mavroçani ishte arestuar më pas, ndërsa procesi jetimor kishtë ndzirë në, në dritë mënyrën se si ishte kryer kë krim. Detajet i kishte përshkruar në akt akus, Prokuroria Themelore e Gjilanit. Si pas akti të akuzës, deri të vrasja kishte ardhur për shkak të mos marveshjeve të vazhdueshme mes qiftit. Ndërko që Mavroçani kishte goditur bashkëshortën e ti disa herë në pjesë të ndryshme të trupit me një mjetë të pa për të gjatë 73 cm. Me këtove prime, grua janë shkaktuar plak të rënda në kokë duke a thyër edhe kafkën, qëfar ka qenë fatale për viktimën e për këto veprime i akuzuari Nuhi Mavroçani mori një ndëshkim të rënd nga gjykata. A ju dënua me burk të përjetëshëm, pasi që trupi gjykues e gjeti fajtor atë për veprën penale që i vihet në barë. Trupi gjykuës i Departamentit të Krimeve të Rënda në përbërje të kryetarit Zyhdi Haziri dhe antarve Ramiz Azizi dhe Naser Malici. Pas dëgjimi të dëshmitarve dhe shtjelimi të provave, ka shqiptuar dënim me burgim të përjetëshëm për të akuzuarin në pik më. Këta gjyqtar kanë konstatuar se ndaj nuhim avroqanit nuk ka asë një rethan lecuese në këtë rast. Kolegji i gjyqtarve që nuk ka gjithë ndonjë një rëthan për të akuzuarin, por të gjitha rëthanat kanë qenë rënduese, duke marë parasysh prezencën e fëmive në ditën kritike. Gjendje e sëndjerës dhe fëmija i posa lindur një muajsh, kanë dhenë arsye që donimi të jetë kapital. Mavroçani në seancën filestare të datës një të e kishtë e pranuar fajsin pjesërësht, por që gjykata e kishtë e refuzuar këtë pranim, ndërko qifti ka tre fëmiku më i madhi ës marë në përkujdesje nga gjyshore të tyre, ndërsa në ndim ju ka dal edhe qeveria e Kosovës, që më par ka ndar 20.000 euro për ta.